Shqipëria shpreh shqetësim për tensionet në rritje mes Izraelit dhe Iranit. Ky konflikt ka pasoja serioze për lindjen e mesme dhe më gjerë. Shqipëria riafirmon të drejtën e Izraelit për sigurinë dhe mbrojtjen e qytetarëve të vet. Po ashtu, i bën thirrje Iranit të ndalojë programet bërthamore dhe balistike dhe të përmbush detyrimet e tij në përputhje me ligjin ndërkombëtar, përfshirë traktatin për mospërhapjen e armëve bërthamore. Shqipëria i bën thirrje të gjitha palëve për përmbajtje maksimale dhe përpjekje diplomatike për të shtensionuar situatën dhe për të gjetur një zgjidhje të qëndrueshme. Për Europën juglindore, këto konflikte janë një paralajmërim dhe një kujtesë për brishtësinë e paqes dhe shpejtësinë me të cilën mund të përhapet paqëndrueshmëria. Shqipëria do të vazhdojë të luajë një rol aktiv dhe të përgjegjshëm në bashkëpunimin rajonal dhe mbetet e përkushtuar ndaj parimeve të kësaj platforme dhe çështjeve të rëndësishme që lidhen me stabilitetin rajonal, zhvillimin ekonomik dhe reformat drejt integrimit evropian. Ne rikonfirmojmë angazhimin tonë për marrëdhënie të fqinjësisë së mirë, bashkëpunim rajonal dhe promovim të paqes, stabilitetit dhe prosperitetit. Për këtë arsye, vendet e BE-s duhet të ofrojnë mbështetje politike dhe konkrete për vendet aspirante në Bashkimin Evropian, në rrugën e tyre të antarësimit, në agjendën e reformave, duke garantuar që perspektiva e integrimit të mbetet reale, e prekshme dhe e besueshme për gjithë rajonin. Shqipëria po ecën me ritëm të shpejt drejt integrimit evropian, teksa vijojmë të qëndrojmë besnik vlerave demokratike të Aleancës Euroatlantike. Qëllimi ynë strategjik mbetjet mbyllja e procesit të negociatave deri në vitin 2027 dhe antarësimi në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030. Ne po punojmë intensivisht për të arritur këtë synim mallor dhe kryesimi i SECP-s ishte tjetër dëshmi e seriozitetit tonë në rrugtimin evropian.